Përshëndetje të gjithëve, jeni me debatin politik argument këtu në TVM2. Me halle dhe probleme të vjetra, vendi po shkon drejt zgjedhjeve të reja parlamentare. Me të afruar zgjedhjet e 12 prillit, subjektet politike po e ashpërsojnë retorikën e tyre parazgjedhore. Me fillimin e këtij viti u formua edhe qeveria teknike, e cila hë për hë ngjan një qeverie kacafytjesh me përplasje konstante mes ministrave LSDM-VMRO, ku ushtrohet dilema se sa është funksionale qeveria e Prishtinës, sa e njëjta ka kapacitet të përgatisë vendin për zgjedhje të lira, korrekte dhe demokratike. Do të përqendrohemi në pjesën e dytë gjithashtu edhe për koalicionimet në kampusin politik shqiptar. Kush me kë në bllokun shqiptar? Apo shkon vështirë bashkimi i opozitës dhe ajo se çfarë mund të prit të presin shqiptarët në Maqedoni pas zgjedhjeve parlamentare të 12 prillit? Në studio sonte në cilësin e opinionistëve flasin Berat Azizi, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Sefer Selimi, mirëmbrëma, Sefer, mirë se erdhët. Dhe Abdul Hadi Veseli, mirëmbrëma, zoti Veseli, mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Po filloj me ju, zoti Veseli, me që keni edhe një bagazh politik, keni qenë dhe deputet në Kuvendin Republikan. Sa është funksionale e qeveria e Prishtinës për momentin dhe i nevojitet Maqedonisë një qeveri teknike si kjo? Tani kur, si që thash edhe në paralemërimin tim, i ngjan një qeverie të kacafytjeve mes ministrave të sapo emruar nga ana e VMRO dhe pëmones ministra teknik që janë në qeveri dhe atyre aktualve që janë të LSDM-s, të cilët në një farë mënyre duhet t'i bashkojnë konceptet e tyre, apo për t'a përgatitur vendin për çkuar në zgjedhjet e 12 prillit. Ka qenë e pritur se do jetë qeveri e kacafytjeve, për shkak se ju e dini se qeveria e Prishtinës u bë para 4 viteve, për shkak të përgjimeve të atëshme që dolën në opinion, dhe për shkak të mosbesimit të partive opozitare ndaj qeverisë për organizimin e zgjedhjeve të drejta demokratike fair kështu me radhë. Ekziston edhe tani ky mosbesim mes... Po, gjithsesi, ajo vazhdon, për shkak se edhe situatën politike më rendë këtyre viteve e kemi pas të tillë që kacafitet kanë qenë në mëdhaja, për shkak se nuk mund të durohen njëra me tjetërën, qoftë partitë politike Maqedonës apo partitë politike shqiptare, për shkak se në mos pasjen e një platforme, në mos realizimin e një programi politik, kacafitjet kthehen në urrejtje personale të politikanëve të partive të ndryshme, qofshin ato maqedone apo shqiptare. Dhe kur mos durimet politike kthehen në urrejtje personale, atëherë kacafitjet janë të mundshme, për shkak se mund të themi lirisht, kur nuk ka platformë dhe program politik, ta dini se do vinë shpreje këto kacafitje personale në mes partive politike, qoftë parti me parti, individ me individ, grupe me grupe të partive të ndryshme politike, dhe unë mendoj se kjo qeveri nuk do ketë, të flasë për qeverinë e Prishtinës, nuk do ketë dhe një rezultat, edhe jo që se pritet prej asaj të ketë një rezultat, po pritet që para zgjedhjeve të relaksohen marrëdhëniet brenda etnike, dhe ndër etnike, por ajo nuk ndodh për shkak të kacafitjeve të shumta të cilët janë duke u paraqit në opinion, qofshin mes një etniteti apo mos pajtimet me etnitetet tjera, bashkë tjera etnike të cilët jetojnë në Republikën e Maqedonisë, dhe sidomos kjo reflektohet, kjo mos marrëveshje mrenda nalt në qeveri, në parlament dhe ku do reflektohet edhe poshtë. Me qenë se jemi para zgjedhje, apo në prak të zgjedhjeve parlamentare, nuk është lartë 12 prilli, për shkak se më pak se një muaj presim edhe shpërbërjen e parlamentit, shpartallimin e parlamentit nga ana e kryetarit të parlamentit, respektivisht nga deputetët, ata vetë vendosin për të shpërbër. Dhe mendoj se kjo do reflektohet dhe mbas saj qeverie Prishtinës, teknike, si do që ta quajmë, ne do kemi edhe asisoj zgjedhje me 12 prill. Dhe unë nuk pres që këto zgjedhje të jenë shumë fair dhe demokratike, edhe pse jemi aspirant, ja jemi antare e NATO-s,
që kam betë betëm edhe një vend që ta ratifikojnë, ne do ta ratifikojnë së shpejti tani para zgjedhjeve, para shpërbërjes së parlamentit, dhe jemi qartë duke pritë që të jemi antari familjes evropiane, por kjo do jetë lufta vdekje këto zgjedhje do jenë, edhe për partitë politike shqiptare, edhe për partitë politike maqedonase, kush do ta merë një vot më tepër, dhe kretë kjo për interese grupore partijake, pa edhe individuale, duke i lënë anësh intereset e qytetarëve të cilët duhet të zgjidhen problemet të cilët janë grumbullu. Unë mund të them lirisht se brenda këtyre viteve, edhe se kemi prit që të zgjidhen shumë probleme, qofshin problemet në sfera të ndryshme, sidomos e ke problemin gjyqësie, problemin prokurorie, përgjegjësi jurisprudence, probleme tjera në arsim, shkencë, kulturë, kështu me radhë, mos i përmendim, mendoj se janë grumbullu dhe tani mund të shpërthejnë në prag të zgjedhjeve të 12 prillit dhe mendoj se të jenë zgjedhje të rënda, zgjedhje në të cilët pra do luftohet politikisht, do luftohet me zveti për jetë apo vdekje, për shkak se këtu do paraqiten ata fitimtarët dhe humsit, po të kampi politikë shqiptarë do ketë edhe shkatrime dhe fshirje të partive politike të cilët nuk do mund që të marrin votat e duhura edhe për të nxjerrë ndonjë kandidat për deputet e kështu me radhë, edhe pse tani shohim se kjo qeveri teknike, në vend që pasi janë tash edhe opozita mrenda në qeveri, në vend që të relaksohen raportet mrenda në qeveri, ajo duket qartë se ma tepër sundon partia, pra partit sundon në qeveri dhe ministrat punojnë në bazat të direktivave që vinë nga partit politike dhe çdo zonë, çdo që tjetë e vogël, ajo rritë dhe zmadhohet që të mund të reflektohet dhe të ndahet, të ndajnë qytetari faktikisht si elektorat i të majtës, i të gjatës, i Maqedonëve, i Shqiptarëve, i tjerëve, kështu me radhë. Mirë, do të flasim për zgjedhjet, por tani do desha pak të koncentrohemi tek qeveria e Prishtinës, funksionimi i saj, kemi apo s'kemi nevojë së fer për një qeveri të Prishtinës, kur e dim se ajo u formua 2015-ën, dihen arsyet, sepse dhe tani në 2020-ën sa është funksionale një qeveri e tillë. Është mirë të rikujtohet konteksti kohor në cilën u formua, u lind nevoja për themelimin një qeveri e tillë, domethënë Maqedonia kalonte, ishte në një regjim hibrid me demokraci liberale ku një parti kishte kapur pushtetin në të gjitha format e mundshme dhe imponimi i kësaj qeverie ishte i patjetërsueshëm. I dim edhe negociatat të cilet ishin të mbështetura edhe nga faktori ndërkombëtar, Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe ishin një garancë për mundësia, për shansë të barabartë për sado pak kushte normale në zgjedhjet të cilet duhet të mbaheshin në fillimisht në fillim të vitit 2016 dhe pas shtyrjeve u mbajtën në dhjetor të vitit 2016. E dyta, ajo që unë mendoj është fair, që edhe kësaj radhe pushteti ja ktheu opozitës së tanishme mundësin për një qeveri të tillë. Edhe pse nuk i beson njëra tjetrës, prapë. Ajo gjithmonë mosbesimi do të jetë dhe humbjes në një fjalë të një qitë ditë shqitë. Gjithmonë do tjetë. Duke ditur se kemi marsin dhe majnë për parën. Po, dhe me thënë, është fair nga qeveria që ju dha opozitës e tanishme shansi për të pas një qeveri të Prishtinës, mirë po pas këtyre zgjedhjeve, unë jam i mendimi që të gjithë partit politike duhet të reflektojnë dhe të punojnë bashkarisht në forcimin e kritereve në kodin elektoral dhe mekanizmave tjera të cilet sigurojnë zgjedhjet e lira, fair dhe demokratike, ashtu si që kërkon. Po tani, nëse nuk kemi kapacitet, atëherë nuk e di pse jemi aspirant për të bësh shtet serios i cili do të ketë mundësi të jetë antare e Bashkimit Evropian edhe natë. Si që shikoni funksionimin e kësaj qeverie teknike, me përplasje të vazhdueshme, janë dy koncepte, dy zyra, ku dy ministra, njëri nga njëra palë dhe tjetri nga pala tjetër, me se kanë një sekretaresh, le të themi dhomë sekretarie, dhe del njëri thotë diçka tjetër, pastaj del ministri tjetër demanton ato paraprakin, thotë se ai nuk ka përvojë në këtë drejtim, dhe si mundet që këto dy lloj konceptesh të përgatisin vendin dhe t'japin besim se do kemi zgjedhje të lira dhe demokratike.
Mendoj se të gjithë kishim qartë se si do të funksionoj kjo qeveri. Kjo qeveri teknike, duke e parë atmosferën se në si zhvillohet politika në Maqedoninë e Veriut, ne të gjithë ishim të vendishëm se kjo do të jetë një qeveri jo funksionale në aspektin e prodhimit të rezultateve si që pritet për një qeveri dhe kryesisht do të ketë përplasje politike. Këtë e din çdo qytetar dhe e ka pritur çdo qytetar. Dhe është u tha pak më herët se këtu nuk luftohet për politika apo për ideologji. Nuk është luft politikash, por është luft fatesh individuale, karrierash individuale të personave cilët janë në parti politike dhe natyrisht që të përplasje janë të pritshme dhe shëndrohen për më tepër në përplasje individuale. Mos harrojmë edhe diçka tjetër në këtë rast. Kjo qeveri, apo kjo qeveri, kjo ndryshimi I ligjit në për qeverisje u bë me kompromis. Dhe kjo qeveri në dy vitet e kaluara, dy vite e gjysë të funksionimit, është dashur të bëj shumë më shumë kompromise sesa lëshimi që e bëri për qeverinë e Përzhinës dhe inkuadrimin e VMR-s në 100 ditën e fundit. Do të thënë kjo u bë si kompromis për kalimin e ligjit për prokurori apo për një prej ndryshimeve të mëdha të cilat duhet të ndodhin dhe si e tillë do të mbart pasojat që vin prej kompromisit aq më shumë kur kemi një VMR e cila është ende e pareformuar dhe siç e shohim rikthen pothuajse të gjitha elementet të cilët kanë qenë pjesë e VMR-së më parshme në pozicionet kryesore dhe me të njëjtën politikë destruktive, me të njëjtën qasje agresive për kapjen e institucioneve prej partisë dhe është e natyrshme që do të ketë përplasje të tilla. Zoti Virat. Mos përsërite me një. Po, qeveria teknike më thonë ditë se u krye me mbështetjen e faktorit ndërkombëtar. Edhe ajo qeveri u krye vetëm për jo për ta zhvilluar një proces deri në zgjedhje, mirë po për të marrë të gjithë palet për gjithësinë e tyre. Më thonë u krye një qeveri të përfshirë nga gjitha partitë politike, qoftë 100 ditë, por në atë 100 ditë të gjithë partitë kanë për gjithësinë e tyre. Se deri më tani ne jemi mësuar, më thonë edhe pushteti edhe opozita i kanë ikur për gjithësisë. Jo vetëm në zgjedhje, por edhe në aspektet tjera shoqërore dhe në sundimin e ligjit dhe situatë jashtëzakonshme. Kjo do të thotë se edhe çka ku krijua jemi në situatë jashtëzakonshme. Pra çka ku krijua kjo qeveri teknik, u krijua ki modeli i Përzhinës që të funksionojë para zgjedhjeve 100 ditë është një qeveri teknike ku do të përfshihen të gjitha palët për të çuar vendin drejt një zgjedhjeve të reja demokratike, si një ndër elementet kryesore të demokracisë, jo vetëm këtu te ne, por edhe në perëndim. Mirpo unë nuk shoh se qeveria teknike shkon në atë drejtim, do të thonë për të përgatitur vendin drejt një procesi të demokratik zgjedhor. Çfarë detyra ka sipas jush kjo qeveri? Çfarë duhet bërë dhe çfarë bën? Detyra ka shumë, po çfarë bën është diçka tjetër. Detyra kryesore është që të organizoj vendin, të çojë vendin në zgjedhje demokratike. Mirpo parashtrohet pyetja, mund të kemi ne zgjedhje demokratike dhe fair pa një kod të tillë zgjedhor, pa një ndarje të drejtë të njësive zgjedhore dhe pa një listë të pastrua të votuazve. Thonë, vazhdimisht në gjithdo cikër zgjedhor, problem ka qenë lista votuazve, mos përputja e numrit të banorve me numrin e votuazve. Mungesa e disa qytetarve, sidomos pjesës dërmuese shqiptare që mungojnë në listat zgjedhore, pastaj figurojnë emrat të cilët nuk jetojnë më. Thonë, nuk mund të flasim ne për zgjedhje demokratike, fair, pa i pastruar të gjitha këto gjëra. Mirë po, si duket të gjithë partitë politike, deri tani, këtë proces të pastrimit të listës zgjedhore kanë shagitur ndoshta me qëllim për të patur alibi edhe për punët tjera që bën. Thonë kemi qenë edhe në zgjedhjet e 2016 ka pasur votues fiktiv shumë. Ajo nuk e pastrua edhe qeveria aktuale teknike apo qeveria e Zaevit deri tani që ishte, u zotua se do të merret me këtë çështje. Mirpo edhe ajo qeveri nuk e pastroi, do të thonë pa një listë zgjedhore ne nuk mund të kërkojmë integrimin në bashkimin evropian. U trembetuat shumë për ndryshimin e modelit zgjedhor, por tepër vonë, kështu që po modeli ndryshimet nuk mund bëhen dy javët e fundit, vetëm pak ditë para formimit të qeverisë teknike. Dhe kjo qeveri teknike tani momentalisht betejë bëhet, siç e përmendën edhe më herët, bëhet një betejë politike, sesa betejë ligjore apo për sundimin e së drejtës këtu në Maqedoni. Zotja Abdulhadi, kur jemi tek kjo puna e kodit zgjedhor dhe
ndryshimit të modelit zgjedhor. Me sa e di unë është në procedurë parlamentare ligji për zgjedhjet, ku parashikohet balancimi i votave në përgjegjësitë zgjedhore. Jeni me shpresë se kjo do kalon deri në shpërbërjet parlamentit dhe sipas jush si mund duket ai balancim i votave në përgjegjësitë zgjedhore, sepse realisht edhe kjo mund të jetë një pikë në gjithë këtë oqean që mund të jep një lloj shpresë se të paktën vota e qytetarit do të jetë e barabartë gjithandaj. Kjo është kryesore, tu vjen paparazia e votës. Dhe a keni shpresë se kjo do të ndodhë? Jo, paparazia as pak për shkak se kjo duhet të qysh me fillimin e këtij mandati. Qeveris, para qeveris përshinës, duhet të qysh në fillim që të fillohet, punohet, që të vijet deri të ndarje njësive zjedhore në mënyrë të barabart. Ne kemi 6 njësi zjedhore, ku njëna për tjetës dalën ma shumë, edhe se me liqe ke plus minus 3%, këtu dalën dikun të njësia 6 nga njësi tjera zjedhore dalën ma shumë së 10-15%. Edhe pse u bëhe një korrigjim i vogël para disa viteve, po përsëri është një pajdrejtësi që i bëhet njësis 6 dhe shumë njësive tjera ku jetën shitat. Cila do ishte zgjidhja më e mire balancimit votës sipas jush? Unë nga përvoja them. Nga përvoja unë jam deputet qysh nga vitet 94 dhe jam aktivist i lëvizjeve shqiptare qysh nga vitet 90 dhe ne çdo herë sipas asaj që kemi dalë edhe në përfundim pas shumë edhe konsultimesh edhe me faktor shqiptar në Shqipëri, në Kosovë, nga njerës eminent në Maqedoni, dhe si Parti për Prosperitet Demokratik, gjithmonë kemi dashur njësi zgjedhore. Për shkak se aty, se cili do të gjenë vetën. Çdo votë, çdo kujt, në Maqedoni votohet edhe në baza etnike. Pa marë parasysh se në 2016 kishim shqiptar që kanë votuar Lidhen Social-Demokrate. Por ajo është për një herë ose do vazhdoj edhe më të tjerë, janë çështje të cilët do vendosin vetë qytetarët. Por në Maqedoni, deri tani është votuar në bazë etnike dhe do votohet në bazë etnike dhe mendoj se vota shqiptare do shkonte në thesin shqiptare, vota maqedoneve e të tjerë që jetojnë në Republikën e Maqedonisë do shkojnë në thesin e tyre. Por ja kjo nuk ndodhi. Dhe tani kemi pasur në probleme që disa partije kanë refuzua, po nuk kanë dashë që ta pranojnë njësi zgjedhore. Nësa është për kohën e shkurtër u pajtonë, se koha ishte shumë e shkurtër për të bërë ndryshime në kohën e zgjedhore. Ne nuk mund qim të bëjmë balansimin e njësive zgjedhore, ku të jemi të barabartë të gjithë para votuzve, ne nuk mund të bënim atë, tash do bëjmë të ndryshim sistemin zgjedhor. Dhe e dita, ajo me listat hapëra është model më demokratik që përdorin shumë vende të Evropës, jam merit e shqiptarët. Kosova e ka me listat hapura që pra zgjedh qytetari dhe jo partia. Kjo është shumë e rëndësi. Por tani ma jemi edhe para shpërbërjes parlamentit, unë mendoj se asnjë ndryshim nuk do të kaloj, edhe pse do të them të lidhem pak parës që dha se bëni lëshim partia në pushtet, që i dha të drejtën VMR-s të jetë në pushtet. Qëtë në qeverinë teknike, nuk është lëshim, është obligim ligjor, normë ligjore. E ishte kompromisin ndryshimit të ligjit për qeverinë. Kompromisin mund të bëjë e bëni për shkak se i caktoj për 12 prillaj, donë të ndroje, të ndroje datën dhe të qojë diku në tetor, apo nuk e ti kur, zoti Zaev, po ai lëshimin e bëri në kompenzim të miratimit të ligjeve, po ajo nuk është lëshim, ajo është obligim ligjor. Jo, nuk ishte një lëshimi ligje për qeveri. Çdo herë kur të jemi para zgjedhjeve parlamentare, 100 ditë para zgjedhjeve parlamentare duhet krijohet qeveria, ashtu si që i themi se është banë përzhinë, qeveria e përzhinës apo qeveria e shkupit. Ajo është obligim ligjor. 4 mujve, ndryshimi ligje. Ajo është obligim qishë 26 majtë. Dhe prandaj në Maqedoni krijohet edhe njerë do këthemi qeveria teknike për t'i realizu dhe për t'i fillu dhe për t'i mbaru zgjedhjet parlamentare. Por ama zgjedhje ferë dhe demokratike ku çdo kush dhe ndjej veten e barabart në zgjedhje. Këtu ne jemi si shqiptar të pa barabart një herë me numrin e votuzve në njësi zgjedhore.
shqiptarët përsëri do jenë humbës vis-à-vis palës Macedonase, për shkak se njësia zgjedhore ka plus 15 apo 20% votues më tepër se sa një njësia zgjedhore tjetër, që është më po edhe njësia 5 ku dobësohet. Është çështje tjetër, a janë shqiptarët këtu apo nuk janë këtu? Kush i dëmoj shqiptarët prej trojet vetë? Ajo është një çështje e cilat duhet të analizohet në mënyrë shumë të thellë. Për shkak se çdo ditë po na shkojnë trit në vendet perëndimore për shkak të ekzistencës. Askush nuk shkon për shkak të ndonjë kushti tjetër, por pak për shkak të ekzistencës tim, familjes tim. Dhe prandaj ne kemi numër, prandaj mendoj se kjo çështje do të zgjidhet edhe pse qeveria nuk punoi në drejtim, që duhet të mbahet edhe regjistrimi i popullatës që ka mbetë. Dhe kanë ngjecë. Përkohë në njëjtën periudhë, në njëjtën kohë me zgjedhjet e parakoshme dhe edhe aty ne do të shohim, aty do ta shohim numrin e saktë. Ishte bile dikun në debate të ndryshme, po ja pse u tërhoq. Po u tërhoqën maqedonët për shkak se u frigoheshin se një numër i madh i tyre i maqedonëve do shkruheshin si bullgar apo serb, dhe do binte numri i popullatës maqedone në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Dhe prandaj ne si shqiptar nuk duhet kemi frikë në regjistrimin, për shkak se jemi ata që jemi dhe mendoj se numri mund të rritet dhe nuk do ngel ai që është në statistika zyrtare të sotshme, po unë mendoj se duhet të rritet dhe pabarazia e parë në zgjedhje do na bëhet pikërisht në mos balansimin e numrit të votuesve në përgjithësi zgjedhore dhe aty nuk do të humbim 3-4 deputetë si shqiptar në një start. Dhe dita humbje tjera për shkak ndarjes së partive apo paraqitjes së shumë partive politike në të shqiptarët dhe mos ndoshta do të flasim më vonë dhe mos a realizimi i një bashkëpunimi mes partive politike shqiptare për të kriju dy bloqe të forta të cilët do garoshin mes vete me program dhe platformë politike dhe atëherë mendoj se do të ishte pak më ndryshe, ne do të humbim vota dhe mos dash zoti, a mendoj se në drejtim po shkojnë punët që për çdo parti politike shqiptare do del kokë vete dhe aty do kemi një numër të madh të votuesve të cilët do t'i humbim, për shkak se sistemi i Dontit është një sistem, një model i cili e favorizon më të madhin. Dhe gjithë ato vota të cilët do jenë mbetje dhe ngjecje partisë shqiptare që sonë do nxjerrin deputet, këtë do shkojnë te partia më e madhe, atë ne di se për nga numri tanishëm sipas regjistrimit të atij viti që është bërë, që s'kemi regjistrim tri, shumicën e kanë partitë politike maqedone dhe ndarja një gjashtësi është bërë në favor të partive politike maqedonase dhe shtimi i numrit të popullatës shqiptare në njësi zgjedhore është në disfavor të shqiptarëve për shkak se kemi nuk kemi natalitet në njësi zgjedhore numër 3, numër 4, a kemi shtim të njësive zgjedhore njëshi dishi ku është i përzim dhe ka një numër të konsiderueshëm të shqiptarëve dhe njësia numër 6 ku është shumica dërmuese e shqiptarëve dhe mos kështu si jemi të ndarë dhe të përçar, mund na vihet që njësinë zgjedhore 6 dhe nga ajo që një numër i madh i njerëzve që i kanë emigru, kanë shku në shtetet e perëndimore dhe nuk kanë për shkak të politikave të cilat bën në Republikën e Maqedonisë, nga ana e politikanëve shqiptar, nuk ka interes që ata të vinë dhe të votojnë në ditën e votimit dhe mund në ndodhë që njësinë 6 në shkojnë 8 deputet Maqedonat dhe ngeli vetën 12 shqiptar. Edhe ashtu 6 ka pas në zgjedhjet e fundit që asnjëherë Maqedonë në njësinë 6 nuk kanë marrë më shumë se 4 deputet. Dhe prandaj frigat janë të mëdhaja për të zgjedhje dhe prandaj mendoj se dhe janë zgjedhje shumë të egra. Shumë të egra për të ekzistu, jo për ide dhe për program, po për të ekzistu si individ, si grup, si parti. Kjo do jetë që është në dëm të qytetarëve. Kur njëherë do të themi të lëmë interesat individuale, grupore, partijake, anash, ajtë punojmë për interesin e qytetarëve. Nëse punohet për interesin e gjithëzarëve, do ndodhin ndryshime të mëdha, të cilët nuk e dim a do shkojnë në favor apo disfavor, se ka pas pritshmëri të madhe nga kjo qeveria e zotit Zaja. Por ama nuk ndodhi asgjë. Qartë. Prandaj edhe është dëshpërimi. Dëshpërimi i masës qytetarëve. Për me hallat vjetra së fer në zgjedhje të reja. Modeli zgjedhor mbeti aty ku është. Lista zgjedhore siç ta Berati. Po, e papastruar, e pastruar. Shikoni, është teatr politik këtë që e bërë edhe LSDM-ja, por edhe BDI-ja me blokimin e ligjit bashkë me VMRO-ja në parlament për ndryshimin e modelit zgjedhor. Natyrisht që tyre ju konvenon ky ligj,
ky kod zgjedhor i cili është aktual. Jemi dakord aty, që ishte tepër vonë. Po, nëse ishte diçka serioze, ndoshta edhe sikur të ishin sinqert në intencat e tyre për ta bërë këtë ndryshim, nuk do e lejonin që të vi në prag të zgjedhjeve parakoshme për të hapë debatin për ndryshimin e kodit zgjedhor. Ka pasur gjatë gjithë kohës, domethënë sa herë janë afruar zgjedhjet, kemi një deja vu për temat për të cilat flasim. Këtë që e thotë zotëri Përball është një deja vu e krejt cikleve zgjedhore për cilat mbajment unë të pakten, janë të njëtat halë, janë të njëtat probleme. Dhe sa kalojnë zgjedhjet të gjitha këto harohen, futen në tepikun e haresës dhe fillohet të bisedohet për pun tjera. Prandaj, unë apeloja edhe gjatë kohës kur ishin zgjedhjet presidenciale. Macedonia ka nevoj për reforma thelpsore, radikale, reforma cilët nuk ka nevoj ne t'i quajmë reforma radikale, sepse kur i bën reformat, ndjehen se janë ato. Është humbje energjia, është humbje kohë, është humbje mjetesh financiare, zgjedhja e presidentit përmes votës e drejt për drejt qytetarve, dhe ajo duhet ndryshohet, duhet zgjidhet në parlament. Është e pa drejt se si është vendosur sistemi zgjedhor aktual në Republikën e Maqedonisë, sepse një numër i madh favorizon lojtarët e mëdhej dhe me këtë e mbyll hapësirën për zhvillimin e partive tjera më të vogla politike dhe kështu e mbyt edhe demokratizimin e mëtejshëm të shoqërisë. Është e pa drejt dhe është e pa justifikueshme të votohet me listat të mbyllura, sepse ajo e fuqizon kryetarin e partisë dhe klanin më të fort brenda për brenda partisë që t'i vendos njerëzit të cilët janë në favor të cilët e mbështesin atë klan. Prandaj duhet hapje e listave zgjedhore që të mund fillojë demokratizimi i partisë. Ne gjithë i kemi këto qartë. I kemi fol edhe i kemi stërfol edhe në këtë studio edhe në të gjitha studio tjera. Po këtu kemi një problem që është ne vendosim me ndoshta me vetdi, ndoshta pa vetdi ta neglizhojmë. Është sinqeriteti i vullnetit politik për të sjellë këto ndryshime. Ky sistem është i kapur prej partive të vjetra, është i kapur prej personave të cilët janë skenën politike tashë 25 vite, dhe ne ngelemi peng, edhe ne edhe ardhmja jonë, për të njëjtave personë. Ju merreni një person i cili është lindur në vitin 2011, sot i ka 90 vjetë. Shumica e personave të cilët janë në listat zgjedhore, ose të cilët do t'jenë në listat zgjedhore, ose që i udhëheqin këto procese, janë po të njëjtit person. Pra një person është lind, është bë i aftë për të votuar dhe vendoset para zgjedhjes me cilën është vendosur prindi ati kur ka qenë ndoshta në moshë 20 vjeçar. E çfarë mund flasim ne tash për si mund flasim ne për sinqeritetin e vullnetit politik kur e dim se me vetdije partitë politike e mbajnë këtë status quo për të mbijetuar në Atëherë kjo hap një çështje tjetër, nëse nuk ka, të themi, përgjegjësi në këtë drejtim dhe ka aq dëshpërim të madh. Dhe populli, opinionistët të gjithë, fella intelektuale kërkojnë ndryshime në këtë drejtim, nuk ka, kërkojnë reforma në drejtësi, por ja që këtu mbetëm të zhgënjur. Dhe tani, sa mund të flasim se po presim zgjedhje të lira dhe demokratike në momentin kur nuk kemi dënim, përgjegjësi për një punë të bërë ose të pabërë? Unë them se një pjesë e fajit është edhe tek ne, se ne shumë shpejt bijem në grackën e imponimit të temave apo të narrativit politik të cilën e imponojnë partitë politike. Ka 4-5 ditë opinioni publik që meret me nënën e madhe dhe me babën e madhe. Me unazat, me kuedihune, me bubicat, me loj-loj termesh etiketimesh dhe ofendimesh të cilet ndosht edhe në mënyrë të qëllim t'i bëjnë, nëse mos të them se 100% t'i bëjnë në mënyrë të qëllim liderët apo eksponentët partijak, për të hek fokusin prej problemeve reale me cilën përballen qytetarët. Dhe një prej problemeve reale është se kapaciteti i partive politike në Maqedoni nuk shkon për te akuzave dhe zënkave individuale. Nuk janë të gatshëm, nuk janë të zotët, të dalin dhe të prodhojnë programe politike me cilët do të mund të ulin ekspert ekonomis me programin e tyre dhe dalin për balin dhe të flasin për zgjedhjen e problemeve ekonomike. Ju keni ndëgjuar që gjatë kampanjave zgjedhore përveç akuzimeve të flitet për programet? Gati se as pak. Keni parë ndonjë analist që bëhet
që bëhet programeve ekonomike, sociale, zhvillimore, shëndetësore, dhe sa ato janë të kafshme ose të realizueshme? Shumë pak. Partia BDI-a, partia që është në qeveri, në zgjedhjet e fundit, kishte një program zgjedhor me cilën garonte rreth 80-90 faqe. Unë ju garantoj se çdo kush që ka votuar për BDI-n, një herë 100%, një pjesë ndoshta shumë e vogël kanë shfletuar 2-3 faqe të atij program. Kush kërkon llogaridhënie për programin me cilën ka konkuruar BDI-a? Madje atë nuk e bëjnë as kundështarët e atyre, ato cilët duhet ta kenë në fokusin primar opozitën përmes llogaridhënies për premtimet e dhëna në zgjedhjet e kaluara. Dhe ne në stop bie me braçkën e luftës ndërëtnike, diskriminimi, gjuha, flamuri, kjo ajo, dhe këto tema zhduken nga diskursi politik dhe nga diskutimi edhe në për studio, por edhe në tere. Do të ndërlidhëm pak me zotërijun Seferi. Tha në një pjesë të fajtë përmendet e kanë elektorate apo qytetarët. Mendoj se qytetarët shumë pak kanë faj. Pasi ne kërkojmë, u prit ndryshimi, ndodhi ndryshimi. Thonë, ndodhi shpresat, themi ndryshimi shpresat, dhe më thonë, ra qeveria e Gruevskit. Mbeti qeveri, leso dhe ma erdi në qeveri Zevi dhe BDI-a. Thënë, gjithka që u premtua, gjitha që u shpresua, se do të përfundojnë në bankën e të akuzuarve, gjithë këto eksponent, gjithë ato skandale që kanë ndodhur, korruptive, kriminale, thënë, asë një proces nuk shkoj deri në fund. Vetëm një person. Qytetari për kuj do të kërkoj llogari sot? Edhe me kërku llogari nuk ka asë një përgjigje. Thënë, është shumë diskutabili kjo që është, dhe gjithë kriot të shtipja tek masa, e se gjithë shka është e orkestruar nga vetë pjesëmarrësit politikë, më thonë. Gjitha këto proceset se nuk ka epilog. Dhe sot e kësaj ditë, Ministria e Punëve të Brendshme dhe Prokuroria nuk dhanë përgjigje se si i ku i shkruaj Ministri Gruevski në Hungari, po, një prej dilemave. Ose një zhagitit një procesit, kër vjen procesit deri në fund të zgjidhet çështja, një gjykatës, një prokuror largohet nga posti dhe kemi fillim të procesin nga e para. Thonë çdo zhagitje, 2 vjet, 3 vjet, vetëm në Maqedoninë Veriore, vetëm këtu tek ne ndodh. Dhe qytetarët çfarë mekanizmi duhet përdorin përveç bojkotit për gjithë zgjedhjeve që mund të bëjnë? Asnjë mekanizëm tjetër s'ka. Pastaj edhe partitë opozitare që përmendet nuk merren me pushtetin, po merren me akuzën ndërmjet veti, merren me akuzat të pa baza, ndoshta këto që përdorin tani ki fjalori, vokabulari, fyjes, retorika e pa kuptim për mendimin tim, bëhet me qëllim që ndoshta ta ngrenë pak nga partia, masën, se ka edhe aktivist, ka edhe simpatizant të flakë, që me këto fjale dhe zgjohën pak sa nga gjumi, dhe kjo ndodhë jo rastisht, tek të gjithë partit politike, si të mos tek shqiptarët, është e orkestruar shumë mirë, është organizuar nga një strukturë brenda politike, partijake, që të mbajnë masën gjdo erë në tension, dhe me thamë, dhe masën, ne në përgjithsi jemi emocional dhe euforik, në shumë raste, si që ndodhë edhe me qeverinë, aq euforik, shqiptarë sa një pjesë, ndoshta flitet 50.000, 60.000 vota, shqiptarë shkojnë në kontën e LSDM-s, ndërsa nuk arritën të marrin asgjë për jashtim këto çështje që përfshin gjithë qytetarët. Edhe kjo është shumë problematike. Mirë po, zgjidhja më e mirë për momentin do të ishte vetëm lista e hapu, se kodet zgjedhore, darja njësive zgjedhore, përmendi zotëriu, janë të pamundura para procesit zgjedhor. Mirë po, unë jam optimist, jam pesimist nga kjo se nuk do të ndodhë kjo ndryshim radikal edhe pas zgjedhjeve. Vazhdimisht do të ketë këtu zhagitje, se gjitha çështjet fillimisht bëhen një projekt politik. Gozhda e Nastradin Hoxhës. Po, bëhet projekti politik, ku mund të humbet kjo parti, ku mund të humbet pushteti dhe cilë i konvenon. Edhe në aspekti financiar këtu është në rast të parë, se edhe për këtë çështje pa kush merret me sundimin e ligjit, demokracisë, prosperitetin, apo ndaljen e qytetarëve që largohen për çdo ditë. Dhe ky fenomen nuk do të ketë zgjidhje. Jo vetëm tani, por edhe pas çdo cikli zgjedhor, përsërit nuk ka. Zoti Abdulaziz, keni diçka të shtoni? Jo, të shtojmë në kuptimin për të zbërthyer deri në fund, për shkak se duhet një ta pranoj. Kur është interesi Maqedon, liderët e partive politike Maqedonit takohen për të zgjidhur problemet, edhe pse
në konferencët të ndryshme mbrojnë interesat e tyre partijake. Po kur vjen interesi shtetënor, kur vjen interesi nacional i tyre, atë e ke bashkë dhe jemi dëshmirëtar të shumë takimeve të cilët janë bërë mes Vëmëroz, kryetarit Vëmëroz dhe liderit Lesodomës. Ku i ke ato takimet e liderës shqiptar? Okej, okay, se cili duhet të mbrojë interesin partijat, prandaj është edhe themelu partija politike për t'in promovu dhe për t'in mbrojt intereset e qytetarve, thënë, jo të qytetarve të cilët e votojnë këtë parti, për qytetarve në përgjithësi. Dhe ne nuk pam, kur vjen interesi jo për diçka që është një interes mallor të shqiptarve në Republikën e Maqedonisë, ne nuk i pam liderët politik shqiptar që të mlidhen dhe të bisedojnë, konsultohen mes vete, qoftë për rastin për njësi zgjedhore. Kjo ka mund të bëhet dhe nuk është një punë shumë e rrallë në të cilën do bëhet kufizimi i njësive zgjedhore, do hiqet prej apo do zvoglohet njësia 5, do shtohet do zmadhohet njësia ose do zvoglohet njësia 5, do zvoglohet njësia 6, do zmadhohet 5 dhe shkon me radhë 4-sha, 3-shi, 2-shi, ata janë të lidhë zinxhir, këtë njëra me tjetrën kufizohen. Mirpo nuk ka pas vullnet politik nga ana e politikanëve Maqedonas dhe shqiptarët nuk kanë arritur që të bëjnë konsultimet me vetë dhe të arrijnë deri te një përfundim se ne pa këtë nuk shojmë zgjedhje. Nëse ti humbish 3-4 deputet shqiptar këtu, 2-3 deputet në një sinë tjetër, dhe prandaj numri i deputetëve shqiptar në ra deri në 20 deputet në Parlamentin Republikan, kur vitin 90 kemi pas 23 deputet, 94 kemi pas 22 deputet, e kështu me radhë dhe kemi pas deri 27-28 deputet, dhe tani jemi të naqur me 20 deputet të cilët në kanë betë në Parlamentin Republikan. Kjo është nga mos angazhimi i liderëve politikë shqiptarë që të konsultohen për çështjet të cilat janë në interes të shqiptarëve të Republikës Maqedonisë. Përsëri bën e politikën partijake, përsëri afirmoj vlerat e partisë tënde dhe përsëri promovo atë që e kanë programin tënd, po për interesat kombëtare nuk duhet lihen anësh interesat partijake, grupore apo individuale. Dhe prandaj unë mendoj se ne shumë rënd do ta kemi edhe më tutje. Për shkak të mos përfilljes së njëri tjetrit, apo atë që e cekam fillim, mos marrveshjet partijake ne i kthejmë në urrëtie personale që është gjëja më e keqe dhe nuk flasim njëri me tjetrin. Unë jam i kësaj partije apo i asaj partije dhe mbroj interesin e partisë time. Po ama kur do vi interesi i përgjithshëm, do mbrojmë bashkërisht të dy parti, 3, 4, 5, sa janë, ta mbrojmë interesin e përgjithshëm, sa ajo është themeli i shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë. Çfarë mungon për të arritur? Po mungon disponimi mes liderëve të partive politike. Unë e di se dikush thotë se janë tepër parti politike. Po janë ato tash, kemi çka i bëjmë. Si tani ti mobilizojmë ata? Jo ti përçaj, me këtë paraqitje dhe me këtë vokabular me të cilin paraqiten liderët e partive politike, qoftë në përtakimet me antarët dhe simpatizantët e tyre, kjo vetëm përçan dhe ndan. Dhe unë nuk e di me 12 prill si do shkojmë zgjedhje. Si reflektohet kjo tek votuesi? Po, unë tregoj se te votuesi reflektohet shumë keq dhe me ato që kontaktojmë thotë nuk do dalë zgjedhje. Dhe friga e madhe abstenimi i shqiptarëve në zgjedhjet e 12 prillit. Kjo është një frikë reale, edhe pse partitë politike do ta mobilizojnë secili antarësinë vet për të dalë, por nuk do jetë numri i kënaqshëm në daljet, ashtu siç nuk ishte edhe në 2016-ën. Një sinë zëdhore numër 6 ka 43% dalje, dhe daljet e Maqedonisë është mbi 65%, të shqiptarë ndoshta është edhe 90%. Ku janë ato? Nuk janë 70% jashtë shqiptarëve. Apo listat zgjedhore të cilat i përmendi, kemi pas në prej fillimit mandatit dhe çdo mandat ne flasim se do të pastrohen listat zgjedhore. Askush nuk është i gatshëm që të ulet dhe të pastrojë listat zgjedhore, për shkak se është procesi delikat, nuk është procesi i lehtë për pastrimin e listave zgjedhore. Por nëse i zhitesh me seriozitet asaj punit, atëherë me siguri se do të arrish qëllimin. E dita, si do shkohet në zgjedhje, ku ne nuk kemi besim në gjithësi. Gjykata administrative do vendos për zgjedhjet, shkallën e parë apo shkallën e dytë. Pas komisionit zgjedhor vendos shkalla e parë gjykatës administrative apo e dytë, kështu me radhë. Dhe prandaj ne nuk punum apo politika në përgjithësi nuk punoi gjatë këtyre viteve për të demokratizuar vendin dhe shoqërinë në përgjithësi. Për shkak se
patëm një shtet kapur nga një parti politike, por ama vazhdoj shteti kapur nga partia tjetër politike. Ne kemi skandale dhe afera dhe në qeverin, në këtë qeverin aktuale, para qeverisë teknike. Dhe kemi raste tila të cilët akuzohen njëri me tjetrin. Atë që përmendët pak më parë, ku kanë cilin shtet nuk mund të zgjidhet një problem i kriminalitetit për 3 vite, 5 vite, apo nuk mund të, do me thonë, gjithë gjikacit, kretarët i gjigjeve, këshili gjithësor, me paramendim për i përpara i vend gjikatës porot të cilët u kalon mandati në mes të gjikimit. Ti kure fillon një gjikim, nuk e din se kur të të baroj e gjikim. Për shkak se dalin dëshmit, dalin argumentet, balafaqohen argumentet, prokuror, mbrojtës, gjikata vetëm vështron dhe jep vendimin e fundit, si bas bindjes tyre dhe si bas ligjeve, por ama të gjitha janë bë, unë mendoj se me shkas, që të vije që landët përsëritën dhe nuk kemi asë një epilog. Sa luft e madhe u bë për formimin e prokurorisë speciale. Doli prokurorisë speciale ma kriminele se gjithë kriminele tjerë. Dhe prandaj tani nuk mund të themi se shkoj një regjim i kapur, por na jetë një regjim tjetër që përsëri u kap. Dhe prandaj, kur jemi ne të shqiptarët, unë e kam këtë dhe e tham, njofse për të mbrojt njënën apo për të akuzu tjetër. Për atë që nuk mund të realizojnë të drejtët shqiptarët, të drejtët e tyre në çdo sferë tjetës, jemi fajtor ne shqiptarët. Së shfajtor, asë vëmëroja, asë lesë dhe maja. Se cili punon për interesin e vetë. Por ama, hisen tonë, do të zaptojnë vetë. Ti dalim zot ne vetë. Po si mund të zaptohet ajo hise, zoti Abdulladin, nuk mundet ta që le duhet faktorizohet vota shqiptare, duhet faktori politik shqiptar, a mungon, si të themi, pak fuqi më e madhe politike në këtë drejtim, apo... Do të një koezion të cilën ne flasim gjithmonë, mirë po ajo nuk do të vijë për shkak të koalicionimit për shembull. Pse është kaq vështirë të bëhet një koalicionim i partive shqiptare opozitare, le të themi, edhe pse alternativa për momentin është parti në pushtet, në qeveri. Po dhe PDSH-ja parti në qeveri. Dhe kemi opozit vetëm Besën dhe Aleancën për Shqiptarët. Edhe Aleanca për Shqiptarët nikohish, po ulën. Është kaq vështirë, sa vështirë është bëhet. Po, asnjë nuk do ndodhe për shkak se ne nuk e kemi primare, apo pik parë rendit ditës promovimin dhe mbrojtjen e interesave të qytetarëve shqiptarë. Desha këtu të hapë më tepër debatin që të ndërlidhen edhe... Pik parë nuk e kemi këtë interes. Pik parë kemi interesin partijak, ku në përmjet atë interesit partijak shihet ai interesi grupor dhe individual. Dhe prandaj, nëse kemi ne primare interesin partijak, interesin qytetar, atëherë me siguri se të gjendet mënyra e bashkëpunimit dhe koezionit me subjekteve politike shqiptare. Por derisa kemi për interes, po a do jemi unë qeveri, a do jetë ajnë qeveri, do me thonë, ne qeverin tani kemi fillu partit politike në sidomos në Macedoninë e Veriut, po kjo është si një dukuri në gjithë Balkanit. Nuk është vetëm të ne, por ne kemi e mbajmë ndë atë se politike në shojmë si interes biznesi. Nuk e shojmë ma politikën si një parti promovu dhe për të mbrojt intereset e qytetarëve të cilët ne kanë dhënë neve votën dhe që ne t'i përfaqësojmë ato në institucionet më të larta të shtetit. Por kjo vjen nga ju se përmes politikës njerëzit kanë pasuruar më shumë. Po ashtu ka ardhur kjo një dikuri, një dikuri e përgjithshme në tërë Ballkanin dhe shihni se politikanët janë njerëz më të pasur nga gjithë të tjerët. Tash kjo del Lupçe Gergjeski për shembull që një rast konkret mos i përmendish del thot un jam i pasur si çdo i treti biznismen në Republikën e Maqedonisë. Më falë me burë, kuj fitove të jeti ato pare që t'jesh i pasur si çdo i treti biznismen në Republikën e Maqedonisë. E tha para disa viteve. Mos lasim për të tjerët. Merni dhe analizoni. Ndash politikanët, ndash gjykatësin, ndash prokurorit, ndash kodium, me përjashtime. Mos lasim për gjithë, tash, mos i më bëhemi, po flasim për një shumicë dërmuese e cila e ke shpërdor pushtetin dhe qytetarët janë në këtë situatë ku janë. Ju, nëse u bëtë 2014 që ato pare të argjumë, po të ishin argjumë në infrastrukturë, të ishin argjumë në bujqësin, blektorin, ne jemi Macedonia Veriut, është bend të blektorisi, bujqësis dhe zanateve tjera. Por ama, sa ka subvencione për ata? Të shqiptarët që s'ka as pak, për shkak se më njerë aty në penges të tjo, ju nuk keni bashk, ju i keni parcelat e ndame, i keni vogla, nuk u takon, për dalim nga Macedonia Lindore, ku
kanë shku agallarët dhe belerën të Turqi, u kanë bet kombinateve, kombinatet tani e va kanë dhanë Shqipron qytetarve, apo me koncesion, pa koncesion, dhe kanë hektarë të shumë të cilet i shfëzën, merë një analizoni, kush i shfëzën ato beneficionit të cilet i jepë qeveria, qofë në përmjet Ministrisë Buqësisë apo Ministrive tjera. Shqiptarët janë shumë pak. Ne nuk i bisedojmë të shështë. Një garë më të fuqishme të shqiptarët definitivisht duhet kryon di bloqe. Thanë se edhe një nuk është mirë. Di bloqe të partitë politike shqiptare. Për të patur një garë të fort, edhe po, me zveti, edhe me kunder kandidatë, me opozitën Maqedonas. Nuk do të thotë se ke 5 parti mos mund bashkunësh? Po, nuk do të thotë ajo. Duhet definitivisht kryon di bloqe, ama shumë e vështirë. Sinjale që jepen tani nga opozita, është shumë e vështirë të krijon diploqe. Edhe të Maqedonë bëke 30 partit të njëna, 30 të tjetëra. Të paktën ato janë një koalicion. Po, ama bëjnë koalicion. Kjo është ajo, se parti politike ke plot, nuk ke vetëm të shqiptarët. Të Maqedonë po janë të padukshme për shkak se bëjnë koalicione me partit e mlaje. Ja janë bëtë dy bloqe të koalicioneve të partive politike. Nuk është vetëm vëmëroja vetë, vëmëroja me 30 partit, Pa edhe ato janë parti politike, edhe të shqiptarë, mund bon bloqe, qoftë 2, qoftë 3, shumë e rrasë, por nga kjo që shihet qartë, duket qartë se s'ka koalicionim, edhe ato që janë përfolë, mes ti dhe ati, mes ti dhe këti. Jo, dhe ne nëse nuk arrim këto zgjedhje, kryem dy bloqe, më thonë, do të pësëm një debak në këto zgjedhje, elektorate i shqiptarë. Ose pa mundsh, e pa besushme në bastinë e deklaratave për qarës. Unë mendoj se ne prapim në atë gratskën e lëshuar prej liderve politikë edhe në këtë studio ku jemi. Po tani ne jo do pranojmë të bëhemi pjesë e retorikës të cilën ne imponojnë ato, ose mund këthemi ne të imponojmë retorikën me cilën do të meren ato. Unë mendoj se kjo çështje kombëtare ka qenë një sken e jashtë zakonshme e cila ju ka dhenë hapsir loj sharlatani, loj populisti, loj sherifi lokal, që të ngjitet në atë dhe të bëhet personi i cili do të vendosë për jetën time dhe për jetën e bashkëmoshatarëve të mi, edhe atyre që janë këtu, edhe atyre të cilët janë larguar. Është politika identitare, është politike cila bazohet mbi ndarje, mbi identitete individuale grupore. Është një politike cila me dojë mos ty nëzitën që ti bashkohesh të grupi jotë, ti përkasish dikut. Dhe ne është vërtet që një kohë gjatë, ndoshta mbi 50 vjetë në një sistem, dhe ndoshta edhe një 25 tjera në një sistem tjetër, demokratik, si shqiptar kemi qenë të diskriminuar, dhe pasojat cilët i kemi vujtur edhe si individ, edhe si familje, edhe si komunitet, janë me trauma, me pasoja të cilët i vuajmë edhe sot e kësaj dita. Por kjo nuk në lejon neve, që ne të mbesim të robruar në mentalitetin se ne jemi të diskriminuar. Jo, ne jemi diskriminuar fillimisht njerë për vetës tonë. Në cilën parti politike shqiptare ka një proces të hapur për zgjedhjen e funksionarëve publik. Në cilën parti politike shqiptare, e cila e mbron kauzën politike, shqiptare, interesat e shqiptarve, qytetarve, gjuhën, kjo, ajo, dhe gjithë retorika që vjen prapa, pozicioni i drejtorit për Hekurudha hapet, jo të hapet dikun tjetër, po të hapet brenda partisë tyre për garë dhe të vinë personat e kualifikuar dhe të konkurojnë me programe se si do të qeverisin atë ministri ose atë drejtori. Të ne ende bëjmë politika fare fisnore, tribale, ende jemi pjesë, ne ende e imponojmë mentalitetin feudal të organizimit tonë si shoqëri, ku i madhi, i ndan ti sherifit lokal nga hisja e fituar, dhe ky pastaj e ndan në bas ose merë aqë sa ka pru në parti. Dorën zemër edhe të subjetet politike vë që do në absolutisht, në këtë rast, unë duhet vendosi një paralele që mos ngelim në diskutimin e këtyne e kësaj mendësie. Se pastaj, ja për shembull, çfarë bisedohet në mes partive opozitare shqiptare? Po pra cila është ajo pjesa më e vështirë që nuk mund të dakordohen? Cila është? Ato të gjithë flasin për rrëzimin e BDI-s. Po më fal, ama jo nuk është ofertë politike. Rrëzimi i BDI-s është
zëvendësim. Ti mua më thua që dëshirë, po edhe nëse e zdron, ajo është zëvendësim. Në vend që të flasim për çështje programore, për çështje ideologjike, për platformë, për program zgjedhor, ato merren me interesa shumë të ngushta dhe zënka edhe interese individuale të liderëve të partisë. Ku ne nuk e dim se asnjëra sa peshon prej dy partive që u ndajtën. Për shembull, Alternativa nuk mund të thosë se sa peshon. As Besa nuk mund të thosë se sa vota peshon, sepse asnjëna nuk ka dalë prej atyre e vetme në zgjedhje. Dhe tani grepi është te interesat e ngushta dhe te inatet individuale mes këtyre dy partive. Dhe unë e kam thënë hapur, është gabim për shembull në këtë rast që Alianca hyn, nëse hyn me të dyja këto parti në koalicion. Sepse energjin do të haxhoj në menaxhimin e kapriçove ndërmjet dy liderëve të cilët kanë dalë prej një partie dhe grupeve të cilët urren deri maksimum, deri te antari më i thjesht ato kanë ndjell urrëtitjen ndërmjet njëri tjetrit prej partisë që dolën e përbashkët. Dhe nëse bëhen bashk, hipotetikisht po e zëm, sepse nuk e di mende, është ndoshta edhe herët, nuk mund të dihen rezultatet deri në fund. Ajo që është a mund të ndodhi një lloj zoti Cela ashtu siç ndodhi për shembull lëvizjes Besa që u përçan pas zgjedhjeve. Një gjë është e sigurt, dhe këtë duhet ta kemi qartë paktën për perspektivës time. VD-ja është në pushtet 12 vite e tepër parjesht dhe para asaj edhe 4 tjera. Dhe ajo parti ka nevojë për të dalë në opozit për të mirën e vetë dhe antarëve të vetë, që të mund të reformohet dhe të hap, krijoj hapsirë për potenciale të reja, për ide të reja, për njerëz të ri cilët do të mund të vinë dhe atë parti ta kthejnë në një parti moderne e cila do të ketë mundësi për t'i dhënë benefit qytetarit, votuesit vetë. Dhe këtë gjë ja pamundson partit opozitare. Ato ja ofrojnë komoditetin që ajo të ngelet në pushtet. Mu për shkak se BDI-ja është lojtare e madhe në skenën politike të Maqedonisë. Dhe ajo i kap në këtë grackën e këtyre diskutimeve dhe gjithë përsa kohë që meren me ofendimet dhe sharjet ndërmjet njëri tjetrit, harojnë të meren me rezultatet e BDI-së, me dështimet të cilët ajo i ka pas në qeverisje, dhe cilët janë pa numërta, nëse do të merren të analizojnë në bazë të premtimeve të cilët i ka dhënë para elektoratit. Dhe ky është thelbi i problemit cilën e shohun. Dhe në vend që partit politike, opozitare dhe ato konkurente dalin me ide inovative, kush flet sot për shembull prej partive politike shqiptare për punën që vin nga sektori i gjelbërt? Kush flet sot për krimin e modeleve për qytetet të menqura? Kush flet sot për politika që kanë bëjnë me investimet në inovacion? Sa kompani shqiptare kanë kapacitet për të thith prej fondeve cilët i ofron shteti? Sa prej kompanive kanë marrë nga fondacioni për inovacion? Çfarë ofrojnë ato për rritjen e kapaciteteve ndaj këtyre kompanive që të arrisin aftësim për t'i thith këto fonde? To janë politikat cilët mund sjellin rezultate për qytetarë. Bosh muhabetet dhe retorika politike e cila imponohet, në këtë moment është e favorshme vetëm për BDI-n. Ajo fushat do shkojnë në këtë stil që... Uroj që mos, sepse jemi ende shumë dit larkë nga fillimi i fushatës. Po dita shumë që në mëngjes, kështu që... Uroj që jo. Në më thënë edhe kjo është edhe një dëshire imja që t'i thirin mendjes mbrapa dhe të fokusohen në politika reale të cilët qytetari mund t'i ndjej. Dhe në opozit reale. Dhe të mos bi në grackën të cilën BDI-ja imponon me lehtësi në përmjet tyre temave të mdhaje. Opozit reale, thot Seferi. Kemi opozitarizm real dhe oferta reale opozitare. Për momentin nuk kemi opozit reale dhe as oferta reale nuk kemi për momentin. Ndoshta herët, edhe nuk është shumë herë, pasi tashmë në mënyrë jo zyrtare fushata ka filluar. Të gjithë partitë politike i shohim në teren.
ndoshta me akuza, ndonjëra me platforma, tash kanë filluar edhe premtimet. Kanë filluar të dalin edhe vendime zyrtare për nisjen e punëve, kudo qoftë. Mirë, po opozitë reale nuk kemi dhe unë nuk besoj se do të kemi opozitë reale. Reale, tre palëshe. Se tash shumë flitet për një koalicion tre partia, Alianca, Besa dhe do të kemi pak të një opozitë bashkuar, po kush me ka, si pas jush, gjithmonë. Nuk është që i presim këtu politikat e mëdhaja në fjesht, një mendim, një opinion. Po më afër, nëse merrem si nëse kemi një opozitë reale, më afër është Alianca Shqiptare dhe Besa. Më afër janë dy parti që aktualisht janë në opozitë, të cilët në një farë mënyrë kanë luftuar pushtetin, por jo si duhet, e sa duhet edhe ato janë marrë me çështjet e partisë tjetër të ndara, po edhe të dia janë di parti që janë nga fraksionit të dara, thonë shumë problematike, dhe janë gjasa që këto dy parti të kenë një koalicion, mirë po problemi kur do të vinë se koalicionet të kryonë në tavolin, jo në distancë, jo në përmjet të rjetër sociale, që kanë filluar tani. Alternativa ka dalë me një, kështu, ka jep do sinjale se mund tjetë pjesë? Japin sinjale për në anën tjetër, nga lërgësia hudhin kritika njëra tjetër, dhe më thënë, koalicionet bënë të ulish në tavolin, pas të kur do të filloje tek partit politike shqiptar, historikisht, problemi me i madhë do të vje kur do të definohen listat. Se bajraktarizmi do të vinë shprehje. Po, mirë, tani nëse bëhet një bashkim. Ati bajraktarizmi një shprehje. A duhet bërë bashkimi i koncepteve, si që thotë Seferi, për një nesër me më të mirë, qytetarët, që t'japin ofertat e tyre, të cilat mund të materializohen dhe kanë diçka përmbajtësore. Vetëm nëse bëhet bashkimi i koncepteve, jo. Do të bëhet prapë kjo lufta e suetave të liderëve të partive kush të cilën njësi. Unë nuk besoj se nuk do të bëjnë bashkim të koncepteve, edhe pse Seferi për me në pa një koncept politik, inovativ, nuk mundim. Por opozita nuk do të bëjë bashkim të koncepte, do të bëjë bashkim politik. Edhe aty do të ndalë bashkim numrash. Dhe aty do të jetë lufta me madhe. Si do të amasin peshen? Aty do jetë mos në rrëshim. E masin prej tani. Ashtu ka ndodhe dhe në zgjidhe lokale, mos bërja e koalicionit, mes partive opozitare, bëdhe e fitoj shumicën e komuneve shqiptare, gjitha komunës shqiptare, njëtë ndodhi, partit Macedonas e kishin shumë pastër dilema, në gjitha komunët, fitoj lëse dëmën në gjitha komunët, 90%. Thënë, kanë ato masin e tyre politikë. Dhe kishtë një koalicion të jo zakonshëm dhe jo ortodoksën, ta themi në kuptimin historik të zhvillimit politik në Macedoni. BDJ-ja kishte koalicion parazitor me LSDM-n, zgjedhjet lokale. Edhe partitë opozitare të asaj kohe, Besa dhe Alianca për Shqiptarët, po edhe vende-vende me ndihmën e VMRO-s, kishin koalicion për të kundërt. Kjo ndodhi në zgjedhjet e kaluara lokale, dhe kjo reflektohet tani edhe në pushtetin lokal. Nuk ndodhi, në Alianca Shqiptare kishë kandidatin e vetë, Besa kishë të vetin të tofë. Nuk ndodhi. Në rrethin e dytë, kishte... Pa, votu si qytetari e matë në rrethin e pasa, ka seriozitet. Ato si kur donin të hynin të matin fëqinë tyre politike... Jo, kishte dhe retorik matullet, kishte në garen... Numri pa votuasi që nuk është përcaktuar për të votuar nëse ka koalicion dhe shes sinceritet të këdy partijit të bashkuara i del voton. E në rrethin e dit, edhe ajë numri që ka danë në rrethin e para të do të tërhiqen. Përndet duhet edhe sistemi zhjedor për zhjeden e kretarve të komunave të ndryshoj. Dhe të garoj vetë kandidat, kush ka një vot ma shumë shkon? Se rrethin e dy ndodhin koalicionimet, parimore, jo parimore, konkrete, jo konkrete. Pa nuk arri 50% që në rrethin e bërë. Po, bërë, ama duhet ndryshohet edhe ajo se shumë shtete e kje, mund nga rrën këtë partit politike, nuk do në thotë se një partit ma e vogër mos e fitoje pushtetin lokal, kryetarin në pushtetin lokal, por ama jo duhet regulohet, të ne është vetë rrethi ditë të mundëson koalicionimin me partijë tjera politike që të fitojsh apo mos fitojsh, ato nuk është elektorati jotë, po është elektorati i bashkumit ma tepër, një apo ma tepër partijëve politike dhe mandej edhe unë mendoj se aty në përmjet të këshiltarve regulohet dhe kryetari nuk i ka durët edhe pse ligji i mundëson që kryetari të bëjë çdo gjë, bile edhe buxhetin nëse nuk e bie këshilli për zditi deri datën afatin kaq, shpartalohet këshilli dhe vinë këshilli i ri, dhe prandaj edhe ai sistem për zgjedhjen e kryetarit dhe këshillit nuk është bash si duhet në Maqedoni dhe prandaj na ndodhin to. Por unë mendoj, edhe pse kemi ende shumë kohë, por edhe nuk ka kohë, për shkak se vetëm thash më pak se një muaj
për brenda 20-25 ditë shpërbëhet parlament, kuvendi, dhe tash mendoj se partitë politike i kanë zgjedhur dhe shefat e shtabeve zgjedhore. Të gjitha, parafërsisht, do shta me dhe një përjashtim, dhe unë mendoj në basë sa që është paraqitje publike nga liderët e partive politike, strukturat e partive politike, zankat njëri me tjetëri, mund që ndodhë që edhe gjithë partitë shkojnë veç e veç në zgjedhje parlamentare, ku deri tani është deklaru vetëm BDI-ja, se do shkojë vetë pa marrëveshje me ndonjë parti politike, e ndëgjojmë PDS-n që do shkojë vetë. Alternativa me Besën nuk mund bashkëpunojnë se janë për një brumit dalët dhe janë zankat aq, ato zanka janë këthi manuretje personale që nuk mund dorohet njëri me tjetrin, dhe unë mendoj se mund vijë e fundi që gjitha shkojnë ndaras. Po mirë, alternativa me Aleancën? Po shqipni tash, dëgjojmë zëras, alternativa shkojnë me LSD-mën apo me Aleancë. Nuk e di tash, ndoshta sa janë sakta dhe nuk janë sakta, ne nuk jemi mrenda që ti dim. Por ajo që marrëm nga opinioni dhe ajo... Dhe bashkimin e opozitës shqiptare nga gjithë partive shqiptare, përveç BDI-s, por ja që akumës... Ajo nuk mund ndodhë, ajo është ditë se nuk mund ndodhë prej fillimi. Për shkak se sa to që është dëshira për bashkëpunim dhe për të garu dy bloqe, kur vjen interesi personale ati prishet, nëse i kam dhënat e sigurta, këto dhëna i dolen edhe në publikisht, nisën takimin e parë Besa me PDS-n dhe kur erdhën te radhitja e kandidatëve për deputetu prishën dhe tani shahën njëri me tjetrin, urrejnë njëri tjetrin, deri në shka, se parti politike apo politikanët mund mos merren vesh. Por ama, nuk duhet deri në atë mas të zihen për... Sa për ta plotësu diçka, përveç krejt këtyre problemeve të tjera, një nga pengesat kryesore është edhe problemi i listave të hapur. Krejt këto aspektet e kalkulimeve, aspektet e këtyre kalkulimeve cilat bëhen, në basë numërore, dhe të ishin të i kalu në përmjet listave të hapur. Dhe prandaj është, dhe themë unë ajo, sinceriteti i ndarjes, i reformimit të kodit zero. Por tani ato nuk i kemi. Dhe tani do të bisedon në kornizat që jemi. Qësuat se gjithmonë dy vetë kur grinden i treti fiton dhe që ndodhit në 2016 shumë qytetarja dhe në votën drejt për drejt lese dhe mësë duke qenë se u dëshprun për shkak të mos bashkimit të subjekteve opozitare shqiptare dhe a mund të ketë një pritëshmëri lese dhe mëja edhe kësaj rave që apo do të ndryshon situata. E para njërë unë nuk shoh në asgjë tragjike në afat të gjatë, si kur edhe gjitha partit politike shqiptare që shkojnë vetme në garë. Humbja dhe tjetë afat shkurtë, dhe skena politike në Maqedoni dhe tjetë njavë dinamike në vitet që do të vje, dhe ndoshta kjo do tjetë një moment i mirë për këthjelim, apo për të vendosur në sit partit politike, dhe unë jam shumë i sigur nëse kjo do të ndodhë një pjesë e tyre edhe do të esin drejtë zhdukjes. Nëse ecin të vetme në gatë. Nëse ecin të vetme. Pastirezineve, ajo dhe dohë. Nëse shkojnë veç e veç. Dhe të ketë një pastrim të asaj. Dhe si kur kjo të ndodhë, atëherë do t'jenë në pozicione të vendosura më qartë dhe partit opozitarë. Nuk ka diçka më të turpshme se sa ajo fotografiat e presidenti i shtetit, 6 delegacionet partive shqiptare hynë njëri pastje. Dhe është, ajo, edhe në atë anë, une nuk jam, nuk them që është e keqe, për shkak se kjo ofron më te për demokratizim dhe ofron mundësi për shëshitje të ideologjive, të politikave dhe grumbullimin si në bas ku vendi, dhe ofron një hapsir ku votuesi apo aktivisti partijak mund të gjejë vetë vetë. Po, me gjitha të humbet edhe numri i deputetve humbet nëse të gjitha subjektet garojnë të vetë. Numri i deputetve në këtë rast shërben vetëm për t'i dhënë kollaçin e kërkuar strukturës që është në kryet partijës. Qëfar duhet një deputet i cili është vendosur në listën zgjedhore i cili se ka marë fjallin asë një? A i siguron një numër për t'i dhënë kollaçin e ndarjes së pushtetit hierarkisë, vetëm për atë. Fisho, ma është përfaqësuesi popullit.
Problemi është i numrit. Normalisht, është problemi brenda partijak është diçka tjetër, po ai që del të votohet, ajo është përfaqësuesa, i përfaqëson elektoratin atje ku duhet të përfaqësohet. Si e përfaqëson, është çështje tjetër që i shohim ne. Por shihni, deputeti është ai që e merr legitimitetin dhe numri i fituarit deputetëve që unë mendoj se nëse shkojmë për çfarë, do të tash me 12 prill. Apo koncepti. Si? Në këto zgjedh, në mbas zgjedhjeve. Po. Pavarësisht rezultateve, çfarë do të jetë determinues që një subjekt shqiptar të jetë pjesë e qeverisë? Numrat, prap, apo koncepti, programi, oferta, e cila duhet deri diku të jetë? Numrat gjithsesi. Pa numra nuk mund të jesh pjesë e qeverisë. Jo, le të themi, nëse ka një fitore që me të diktojë dikush tjetër përsëri? Jo, jo përsëri. Atëherë do të thonë e diktojnë përsëri Maqedonët kush do jetë parti politike në qeveri nga ana e shqiptarëve. Numrat të shqiptarët, prandaj edhe është demokraci dhe ballafaqohen dy koncepte, tre apo katër apo më shumë, nuk është më rëndësi. Po ai që do ta merr legitimitetin e shumicës shqiptare, ai duhet i përfaqësojë shqiptarët në qeveri, pa marr parasysh kush do jetë mbas 12 prillit. Por ama, nëse ne ja lëmë edhe më të tjerë, që Partia Maqedonë ta zgjidhë partinë shqiptare edhe pse nuk është fituese të shqiptarët, që ti përfaqësoj interesat e kujt i përfaqëson? Interesat e pakicës. A nënkupton të mposhtet BDI-a apo të barazohet me BDI-n opozita shqiptare? Dhe tani në ato numra flasim gjithmonë te pala Maqedona se si do të ndodhi koalicionimi. Do të jenë determinuese numrat apo koncepti ideologjia? Po, cili është koncepti ideologjia? Cili program i partive politike ndryshon nga njëra tjetra? Merret BDI-s, merret BES-s, alternativës dhe të shifni se mund të një pikë presje ndryshë njëra nga tjetër. E po, në filozofi kanë. I kam lexu të gjitha dhe jam lodh me të i lexu ato dhe unë nuk shoh ndonjë dallim shumë madh. I ke për shembull parti, jo, i ke parti apo Shqipëri, e ke më dhe gjatë. Cila parti këtu është e majtë dhe e gjatë? Është quhet parti e majtë, a programin e ka të gjatë, apo veprimin e ka në gjatë qeveri, apo ka edhe veprim gjatë dhe të majtë. Për shkak se ne ende kemi probleme e të mëtë. Dhe këtu nuk mund të ne ti, ende nuk mund të klasifikojmë dhe që cila është parti e gjatë, apo cila është parti e majtë, cila është parti e qendrës, të shqiptarës të lasë gjithë matë. Të Maqedonët e ketë profilizume. E ke partinë e gjatë VMRO demokristiane dhe partinë socialdemokrate lësë dhe mëndë dhe është punë e qarë dhe i ke partitë e qendës liberale dhe liberal-demokrate e këshumë e ratë. Të shqiptarët kjo nuk ndosë, dhe shqiptarët në kjo në qytetarët barabartë në Republikën e Maqedonisë Veriut. Kur dhe jenë shqiptarët qytetarët barabartë, atër mund dhe vije koa që edhe shqiptarë Maqedonë të votojnë për një parti politike. Pse Maqedoni mos e votojnë një parti politike shqiptarë, apo se shqiptari mos e votojnë? Por ama, kjo dhe vije kur dhe arjeta e barazia e plot, nacionale, qytetare, në të gjitha sferat e jetës, ne mund t'i numrojmë me djetra sfera ku ende ne jemi të diskriminuar. Kemi liq për përdorimin e gjuhës, ama nuk realizohet, ka pengesa sa të dushtë shumëta. Ne më përpohemi një listë, tani dhe themi se s'ka përparu përdorimi i gjuhës shqipe. Ka përparu, pa është, ta mama o kri, ja, nuk ka kri. Përshkak se 5% të sërbëve jetojnë në Kosovë, po gjuhën zyrtare e kanë gjitha ndenjë në Republikën e Kosovës. Po, ne kemi me atë 20%, rrëth kësaj qështje ka qështje dhe qështja tjetër, unë mendoj se ajo t'i kthejmë pyjtje suaj, unë mendoj se neve nuk duhet të vendos partia politike e Maqedoni kush dhe jetë pjesë e qeverisë në qeverinë e arshme, pas 12 prillit. Por, për shqiptarët se kush dhe jetë pjesë e qeverisë e arshme, duhet vendosin numrat. Për shkak se vetëm numri e vendos se kush e ka shumicën të elektorati shqiptarë dhe djenë demokraci shumica fitar. Atëherë, si pas jush, fitusi me fitusin, apo? Po, shqyjo, tani fitusi me fitusi nuk mund të thamë, sa i parimu prish. Po, ama, partia Maqedonit të përcaktoj se kush dhe jetë partneri shqiptare, ajo është e palejushme, shqiptarët nuk duhet të lejojnë. Qofë qytetarët, qofë partit politike që janë të organizuar në këtë drejtim, që parti me 2-3 votat mare pjesë në qeveri, kuse partia që ka marë 10 me 2-3 deputet, partia që ka marë 5-6-10, nuk e di unë tashtë si të jenë raporti i forcave, dhe partia e vogël marë pjesë qeveri dhe të përfaqësoj shqiptarët me një elektorat minimal të cilën e ka marë. Do me thonë shqiptarët e kam votu pak se nuk janë kam përqi, o konceptin, o programin, o veprimin, o idejen, o njerëzit, edhe nuk e kam votu. Dhe tash partia që cilja ka marë ma shumë vota duhet të rije. Kush do qoftë ai që do të merë? Por ama, përcaktues
për fatin e shqiptarëve nuk duhet lejohet që të jenë partit politike maqedonase, qoftë VMRO-ja, qoftë LSDM-ja, nëse i ka marrë VMRO-ja 60 deputetë, dhe thotë unë e marr një parti që ka 2 deputetë shqiptarë, dhe jap 5 ministra shqiptarë, kë përfaqësojnë ato 2 deputetë? Ato përfaqësojnë një pjesë shumë të vogël, minimale të elektoratit shqiptar. Elektorati shqiptar e ka votu X partin politike dhe ja ka dhënë shumicën dhe vetëm ajo e ka drejtën që t'i përfaqësojë shqiptarët në qeverinë e ardhshme, kushdo që të jetë ajo. Për shkak se ai parim i fitusin, me fitusin ka qenë një parim i mirë, pa ai parim u prish në zgjedhjet e vitit 2016-17 në krijimin e qeverisë, me faj pa faj, janë çështje të cilat janë nuk janë transishme për ne, por ne është që na përfaqësojnë në mënyrë si duhet në qeverinë e ardhshme që interesi shqiptar bile ka zëra dhe flitet të shqiptarët, por nuk është me çdo kusht që shpresë qeverisë, nëse partia politike e Maqedonisë nuk e përfshin programin tënd politik që të jetë pjesë e programit qeveritar, por nuk do jenë pjesë partive qeverisë. Ama te ne e di që është friga, nuk shkoj unë, shkon ki tjetri. Dhe kjo është ajo friga që është mbjell mes vete të ne, që ne jemi të pabes mes vete. Dhe ne për interes partia grupor individual, ne shkojmë dhe e prishim gjithë atë të cilën e ndërtojmë me vite si e kala e Rozafës. Dhe të ditën e prishnatën, kjo prandaj është me rëndësi që partit politike shqiptare duhet meren me zvet i vesht. Kjo duhet jetë marveshje parimore. Kush fiton e i shkondë dhe? Kjo është. Pjekuri politike, thot zoti Abdulhadi Osi, shëkon të këto lëvizje së ferë pas zgjedhjeve, koalicionimet. Në rast të parë më intereson nëse ndodh një bashkimi opozitës si pas teje, në kupton poshtje të BDI-s apo barazime BDI-në? Për mu nuk është asë njëre, edhe pare se thash. Poshtja ose fitorje BDI-s nuk është ofertë politikë. Qartës, tash po flasim vetëm për numrat, për numrin e deputetëve, a në kupton poshtje të BDI-s në numra deputetësh, apo barazi me BDI-n? Dhe çfarë në atë rast? Vota opozitare shqiptare ka tash e sa vitën mbrapa, tash e sa ciklusën zgjedhore mbrapa, që dëshmohet se është më e madhe se sa vota e BDI-s. Ose në zgjedhjet e fundit, partitë opozitare, të 2016-ës, partitë opozitare që ishin 20-30.000 vota nësi në kombinim. BDI-a dhe Alianca ishin pjesë e qeverisë, në faltash. Nëse e bëjsh besën dhe pëtëshën, numërës somërë. Në numër votusish. Votusish. Në numër votusish, be? Jo deputetish. Po të votusish, be? Jo. Alianca dhe BDI-a ishin pjesë e qeverisë, tash. Ishin pjesë e qeverisë, po si numër votusish, besa, Alianca, pëtëshëja, qeverisë. Po, ama ishin vot opozitare, që ajo nuk ishte vot për BDI-në. Për qeveri ka qenë kjo, po sot i merë votat kjo, dhe unë e ti i në qeveri, ajo është në opozit. Ajo nuk ishte vot për BDI-në. Ajo ishte tamam vot për BDI-së. Alianca ishte pjesë e qeverisë. Alianca ishte detyruar që të jetë pjesë e qeverisë. Po, edhe nuk ka ku gjatë keqe që kanë qenë. Nuk ka asgjë. Ama nuk ka qenë vot opozitare ma madhe, sa të kanë qenë. E mandej Alianca doli, hyri për të shëja, për sërujet të 30.000 votat e për të shëja të pjesë e qeverisë. Po mirë, votat në para zjedhje, si në këtë rast, që kërkojnë kundër BDI-s, Alianca për Shqiptarët, i kërkojnë në 2016. Kundër BDI-s ose kundër Aliancës. Në të zjedhje, gjithë dalën barabartë. Se cili thot, unë komponu në qeveri, unë komponu në opozitë, edhe ato do votojnë. Kush dhe e qeveri ashme në nuk e dim? Kush dhe e partija që dim? BDI-a kishte jashtë BDI-s, edhe që ishin kryesisht të drejtuara kunder BDI-s, u morën nën preteksin kunder BDI-s, ishin bi 120.000, nësaj kutëjnë. PDSH, Besa, Alianca, edhe PDSH-ja, Besa edhe Alianca, edhe RDK-ja, bashkë. Këto krejtë bashkë. Tre parti ishin bashkë, Besa ishte edhe PDSH-ja ishte. Krejtë këto bashkërisht ishin... Po, amë opozitët duhet të drejtoj votën për pushtet, jo votë kunder BDI-së. Apse, këtu pajtojemi. Këtu pajtojemi, këtu pajtojemi. A zjedhje, zjedhje vleson qytetari BDI-a ka qenë pushtet, të tjera ka qenë opozit. Kujtë jam votën? Êshtë që tjetër ajë? Edhe tash, BDI-a që ka qenë pushtet, dhe që është pushtet edhe me alternativën edhe me PDSH-t tani,
Po ka qenë atër vetë, a i ka dalë me ofertën, unë prej qeveria ofroj qytetarëve këtë. Këto nuk, prej parlamentit, se këto s'kanë qenë pjesë e qeverisat, ose partit të reja të formume, si besa që ishte, unë dalë me këtë ofertë. Po a i ka dalë me ofertë për të mledhë vota, jo kundër njëri tjetër. Problemi se kush këto në pozitë janë lënë rolin opozitës. Besa me ndonë të atërë, besa me ndonë të atërë, se do jetë fituse, po si ishte, se elektoratin, se ato për mos ishin tollat e Besës në ato zgjedhje, Besa s'kishte asnjë votues për masën e Besës. Mirë, tash mi sedem, edhe ne e dim si, prandaj ne nuk him në ato punë. Po ama do ta dim se tani ai subjekt edhe u përça. Kjo dilema në të partitë opozitare për mend sferë dhe të elektorati duhet të mbillet të për cilësh elektorat jo vot kundër BDI-s, vot për pushtet. Po vot për pushtet, se cili do të vinë në ekonomi. Prandaj unë them se nuk është vot për kundër ose pro, po është vot për të pushtet. Orientojmë fushat në vot kundër BDI-s. Jemi dakord se unë e thash që vota kundër BDI-s nuk është program zgjedhor. Dhe këtë nën kuptoj unë. Edhe sa shkollë dalin, nuk do dalin kundër BDI-s, kundër aleancës, pro BDI-s, pro aleancës ose tjerëve, Besës alternativës. Do dalet votojë se cili do kërkë. Shiqo, gjithë partitë politike që dalin të zgjedhje, në para zgjedhjeve janë të barabarta, se mandatin e ka votuesi, nuk e ka asnjë parti politike. Momentin kur flet votimin e vend kutin e votimit, e dorëzon mandatin tikun. Edhe këtë të parti, edhe Maqedonë edhe Shqiptare, dalin për ta marrë pushtetin. Zgjedhje pse dilet? Dilet për të marrë pushtet, nuk dilet për të qenë në opozitë. Por ama, për këta do jesh pushtet, do jesh në opozitë, vendos qytetari. Prandaj unë thash, neve shqiptarëve, ne në përgjithësi, edhe strukturat politike, po edhe ne qytetarë, nuk duhet lejojmë që kush do jenë qeveri nga shqiptarët vendosin Maqedonë. Por qeveri për shqiptarëve të jenë ato që të jenë fitus. Yeah. Të Maqedonë nuk e di unë kush. Tash do desha këtë pjesë se ferë edhe Berat, sepse edhe nuk kemi shumë kohë, shkurt, vetëm për këtë pjesën kush fitusi me fitusin ky koncept, a është koncept që duhet harruar apo duhet. Shiko, fituesi me fituesin nuk është ndonjë koncept ligjor apo i shkruar ndonjë. Mirë, po edhe unë jam. Ka një marrëveshje me sa e di unë. Ka një marrëveshje gentlemanësh. Mirë, po unë edhe unë jam me aty parimi që të pjesa shqiptare fituesit të jetë në qeveri. Pavarësisht e duan këtë parti, apo nëse elektorati shqiptar përcaktohet për një parti që të marrë më shumë votë, edhe unë jam me atë që të jetë ajo në qeveri. E nëse s'ka punuar, ta marrë shumë 16 vitën është bëdhja në qeveri. Për deri sa votuesi jep votën, opozita nuk është e gatshme për të luftuar për të ardhur në pushtet. Jo për të mundur bëdhin, ti lufto për të ardhur në pushtet. Se nëse vjen pushtet e de facto e ke mundur. Thonë unë një paradë që pjesa shqiptare shumica të jetë në qeveri. Kapala Maqedonasë është një çështje tjetër, jo parimi fituesin me fituesin, ishin rrethana tjera, rrethana ndërkombëtare, thonë që erdhën dhe detyruan opozitën në Maqedonasë të jetë shtethumsi de facto. Se lisa dhe me kishtë një deputet. Pa një deputet më pak. Deputet më pak. Dhe duhet gjitha të. Sa tani Pala Maqedonase do tjetë e gatshëm që ta respektoj këtë parim që u thyrë në fakt. Jo, Pala Maqedonase. Shqiptarët nuk duhet leje. Ajo mund dhe ka të drejt, mos të respektoj duhet mirë, po Pala Shqiptarët duhet tjetë ajo që të vëndoj kushtë. Thënë Pala Shqiptarët nuk duhet lejoj që. A ti vërem duhet kërë marrë si të shkoj. Mirë, po unë nuk e përjashtoj mundësinë që pas gjedhjeve të kemi në qeveri edhe dy parti politike shqiptare. Nuk përjashtohet kjo. Pa varësisht një apo dy deputet. Flas nga informacionet jo zyrtare, nuk përjashtohet. Afërsia e partive politike shqiptare me të dyja subjektet politike maqedonase është parafruar. Pa varësisht retorikës nacionaliste, skandaleve. Mirë po edhe interesi subjekteve politike maqedonase për të tërhequr votuesit shqiptar, po shihet. Lesa dhe më tashme ka pasur prej vitit 2016, mirë po edhe vëmëro më njërë të isha mënirë pak më të fshet ka sinjale për të tërhequr votuesit shqiptar. Pavarësisht çfarë metodesh mund të përdor. Mendoj se është diçka tjetër ajo që duam dhe diçka tjetër ajo që është real. Nuk një princip nuk mund të funksionojë në momentin kur ne duam të imponojmë atë si princip. Principi ose funksionon në gjitha rastet ose nuk funksionon në asnjë rast. Fatkeqësisht kjo është ajo që është. E dyta, ekzistojnë mekanizma mbrojtësi, edhe si kur vëmëroja ti merë edhe 68 deputet. Ekziston parimi i Badenterit, i cili është i vendosur në kushtetut dhe i cili është mekanizm mbrojtës
për majorizimit etnik të shqiptarë. Dhe tani, në qëfë se ju nuk jeni diçka të gatshëm të ofroni nuk mund edhe të kërkoni. Prandaj, kjo thyrja këti parimi erdi me rezikun që erdi. Mirë po erdi në momentin e duhur dhe ishte i arsjetuar jashtëzakonisht për rënimin e një sistemi që kishte kapur shtetë. Dhe tani, kjo erdi me një kosto të cilën do të paguajmë ose do të shpërblehemi në bas të rezultateve cilët do të dalin nga zgjedhjet e 2020-ës dhe për atë vendosin qytetarët. Atë do të imponojnë qytetarët përmes numrave cilët do të reflektohen në deputet. Demokracia është çështje numrash, mirë po se si do të konsumojmë në demokracinë varet shumë prej kondicionit intelektual leadershipit partive politike. Dhe mu këtu është edhe ajo cilën une u mundova sonte ta elaboroj që nuk do tjetë keq edhe si kur gjitha partit politike shqiptare të shkojnë të vetmet në gar, sepse politika, demokracia nuk është sprint për 100 metra, shpo është një maraton që kërkon konsistencë, që kërkon insistim dhe duhet të kesh qëllimin e qartë final. 4 vite dhe të zgjasë qeveria aktuale, pas 4 vitve, dikush që është opozit, do tjetë në pushtet. Atu mundua të bëj besa në qeverisjen e kaluar, të pozicionohet si opozita shqiptare, duke parë se alianca me partit tjera, alianca BDI-a, RDK-ja, uniteti, gjitha u bën pjesë e qeveris, besa duke pasur komoditetin e mos nevojës për mjetët financiare, u vendosë në opozit për të pozicionuar si partia e cila do tjetë fituese në zgjedhjet e ardhme. Dhe tishte qashtu bashk, dhe ishte ndosha ma e fortë. Absolutisht. Pra ndaj theme, edin, ajo këthjelësia, aj potenciali edhe kondicioni i leadershipit duhet këthjelohet dhe këto matematikat të mos bëjmë vetëm për situatën aktuale, por të ketë një vizion pak më djatë. Përmendi që parë, Seferi tha që BDI-a do duhet të reformohet dhe ato mund të bënë vetëm në opozit. Realisht, si pas jush, a mund të funksionojë BDI-a hipotetikisht po e zonë nëse mbetet në opozit? BDI-a dhe në opozit mund të funksionojë. Të risa gjitha partit në opozit ndoshtë të daket më letë funksionojë. Mirë po se i duhet një reform, BDI-s është punë e kryer. Thënë reforma gjitha partijive u duhet, dhe une jam për atët që reformet të bënë sa më shpesh. Sidomos reformet në shalonin e parët e të dytë. Thënë tek ne është kryua një bindje, gjithkush që është në një post të lartë, fillon dalë nga dalë, me kalimin e kose konsideron si pronë private, qoftë ministria për ndonjë drejteri. Dhe do ndryshime duhet jenë sa më të shpesh të ose të kërkohet për gjithësi. Qoftë nga partija, qoftë nga elektorati nuk ka mekanizm si të kërkoj për gjithësi. Përgjithësi. Për nësë votës është diçka tjetër. Vetë lideri, zote Ameti, ka pranua se jo të gjithë janë të mirë. E nëse nuk janë të gjithë të mirë, të pak të me to të këqit, duhet i largohi. Engjuj. Të pak të në to që nuk janë engjuj, mund t'i largosh. T'i zavëndësosh me tjerë. Thone, reforma duhet të përfshin të gjithë e shalonë. Jo vetëm të këpartia në posiqë që është e bëdija, por edhe partit tjera duhet bëjnë reforma. Nëse në një cikl zgjedhon nuk ke rezultat, vazhdo në ciklin tjetër, bie numri votuazve, ke rënje, të në ati diska duhet të ndryshësh brenda partijës. Reforma duhet përfshinë në gjitha struktura, që nga në ndegë, deri të lideri. Cili subjekt në blokun politik Maqedonas me një fjali se... Nuk kam koma të e për mund të del fitus në kampin politik Maqedonas, të vëmë rëva për lësë rëma. Êshtë vështirë që t'jepë? Êshtë vështirë, por unë mendoj se do të në bastë të situatët dhe në bastë të egos që shfacit e nacionalizmit, besoj se vëmë rëva do të del fitus, se lësë dëma nuk do të ketë atë komoditetin e votës shqiptarin në këto zgjethe. Sefer, në kje rëzit? Unë tash për tash edhe anketat cilët dalin edhe të hapur edhe të mbyllurat, cilët janë të regojnë një gardë të ngushtë në dërmjet LSDM-es dhe VMRO-es,
Problemi i LSDM-s do jetë fokusi i tepërt për të cilin e vendosi në zgjedhjen e problemeve madhore dhe lejimin e ikjes pridore të zgjedhjes të çështjeve reale për qytetarët dhe skandalet të cilat i ndodhën gjatë kësaj periudhe, ndërsa për VMRO-n do të jetë çështja e mungesës ose apatisë tek votuesi i tyre, dhe kjo kryesisht vjen nga sistemi klientelist i cili funksionon brenda saj partia. Zoti Abdulladin? Po mirë, tani është koha e sondazheve dhe atë që kemi mund të ndjekim dhe atë që kemi mund që të shqyrtojmë situatën. Unë mendoj se ndoshta mund të ketë një përparësi të lehtë, po deri kemi ende shumë kohë deri ditën e zgjedhjeve dhe do të shohim se mund të jenë çati afër dikund. Edhe se tani VMRO-ja thot se unë do jem fituese absolute e këtyre zgjedhjeve. Pavarësisht çfarë thon, në bazë të situatës faktike. Në bazë të situatës faktike unë mendoj se çati do jem pajtor më që do jetë paraforsisht me një dallim. Ajo që thon gabim statistikor plus 3 minus 3. Por aty pari do jenë për shkak se përsëri LSDM-ja është parti në pushtet. Pushteti i ka ato benefitet e veta deri në ditën e votimit. Dhe prandaj mendoj se nuk është një dallim shumë i madh që themi se do posojë LSDM-ja dhe një humbje të madhe deri në ditën e zgjedhjeve. Por mendoj se edhe pse u bën marrëveshje prespës, kontrata me Bullgarinë dhe shumë çështje tjera janë ata të cilët atakun LSDM-n. Por unë mendoj se edhe VMRO-ja nuk ka diçka që u jep elektoratit, apo ka dhe një program që thotë do bëjë ndryshe nga ajo që kanë bërë deri sot, apo do bëjë ndryshe nga këto që janë në qeveri. Dhe prandaj unë nuk shoh se VMRO-ja nga një arushe plagume u kthy në skenën politike me gabimin që bëri LSDM-ja. Sa ta nuk bënë asë një aktivitet, me të cilin për të përmisu imazhin e tyre, po gabimet dhe skandalet të cilin ndodhen në qeverinë e LSDM-s, erdi deri te ngritja dhe përmisimi i situatës politike të VMRO-t dhe PMR-s. Do të shohim, kemi shumë kohë zoti Abdulladi, edhe 3 minuta deri në përfundim të emisionit, do të flasim sigurisht për programet zgjedhore të subjekteve politike shqiptare. Unë ju falenderoj për sonte që ishit në studio, diskutuam për shumë çështje. Do të flasim edhe në debatet e tjera për konceptet, për programet e partive, të shohim çfarë do të nxjerrin. Ndërsa juve të nderuar shikues, ju falenderoj për vëmendjen me të cilën na ndoqët, shihemi sërish të martën e ardhshme. Deri atëherë, mbeq.